Bojnë dy. 1 + 1 bojnë 2. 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 1 + 1 bojnë 3. Me të njefshëm. Gati! Hu! U! Para, het, trup, dal, majta zëtëllev, sillun, hun, trup, dal, gati! Trup tjerë! Shemri. Qka është kjo? Ma e lirë mos di kush ka. Oro në aksion. E dini ju, e dini ju që jeni policia ma e mirë në rajon! Për me? Kë, mërë. E dini? Kë? Jo, nësë pëtish ashtë tash e more vesh. Për me? Ushtar! Urdhë. Mja mërë s'ka ke ushtar. Polic! Urdhë, mërë. Raportë! Njësia speciale e rrëmujsa e dhëmve është në gjendje të hapur çdo sfere, çdo fortune, raporton Liri Dunja. Kush? Liri Dunja. Doni! Liri. Bravo! Si urnani zotri Rreshter. Të ger! Si urnani zotri Tëger. Të ger pra! Rreshter pra. Zotri polic! Urdhë. E të kona e gurtin! Jo. Pse? Pse shmikona mushkni? Pse s'ti kona mushkit? Pse rryma lig? Bravo! Si urdhërani zoti Rreshter. Të ger! Të Si urdhërani zoti Tëger. Të ger, hej. Rreshter. Të ger, bre. Tëger. Ja i kom pastru të mjekën 10 euro. Polic! Ah! Po, unë po. Oh, oh, po. A je rusët? S'ka pas shkum. Tunt, ka kanë tunt. Po, unë po, po, zotin. Po, A je rusët? pa jem rusët në ora 10 e 15. A je Ronald apo është? Nalt! Bravo! Rroft kësërar publik! Atje kë. Oh, hej! Tash, Jetë për qitash. në vazhdim, a dini çfarë ditë na presin tani? Vëllaj për tonës dhe të mërkuar tha ka me robur. Edhe qysh thanë temperaturat kanë me konë -11 grad, a që të burrat +12. A, të gerë është tunën në djelën e ka pushim, a në alta pëtinde në tonën tha ja fut breshën. Edhe herë, a e dini çfarë ditë ju presin në vazhdim? Vëllaj ditë në zjetat mira që pi pranverë jam të shku. Ju, do t'ini në dispozicion të popullit. Që jam në disponim jem Po, që që? po, po. Disponim jem. 10 kleka. Da? 10 pompa! Po më pak që të biciklës, ha? Aha, Një! ka dal, ka dal. Hajde, hajde, shpejti! Një! A mu qua, pe? Çu, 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 çu. Që ma, vesh me him për drëma shumë se Çu! të quana. Ha? Çu! Ku mu qu? Pas po më qu, nal. Ka pak qyrti. Se me ka dy i bona 12. Dy, Shpejt. A dini si kena protesta? Po! Shuj, kur, jo mës, të ketë pëtër, kur kena protesta? Kur dush, për çdo ditë. Eni mërë. U më protesta trupin që vetë të këmbë sa më rrehen më sakatun? A e din çka du të me bon protesta? Pa, do me thonë! E, Ma shpari vendosët murin breq. Qysh vendosët murin brec? Murin breq vendosët me katër shtylla. Vendosët me meshtri, me zall, me ciment. Tri zall, një ciment maruhet. Tri zoll një ciment? Të është. E ku i merr tullat? Tullat i morën prej protestuesve, ata na gjujnë, unë ja o kolegës, këllicën me ciment, ja qes, e zidon e bona, tamam edhe hina kështu ruhmi. Po nëse s'kalon situata dhe protestat eskalojnë, neve do t'i gjujmë me çka? Me plumba gome! Çfarë plumba është gumit, dimnit atë verës? 13 që, 13 që. Po deshim ma hongër imrin. Ja, unë kom hangër s'moj vëllai, faleminderit. Nëse s'kalon situata, Nëse s'ka lënë, na shkojmë në shtëpi të thele të bojnë çka don vëlla. A, nëse s'ka lënë situata, gjuna me ujë. me ujë? Po, a, je me ujë s'po bëj ka. Pse? Jo se i vaditë me rritën na sakatojnë. E me bo vaki mu na gju ata me tulla me naj gjena. Hiç e di çka ndodh aty. Për çka i kum thirrë sot? Me hongër buk. Me hongër buk? Ja me hongër tulla. Buk me tulla keni me hongër. Tullën me mesha me djath. A jeni të gatshëm t'i dilni vendit në mbrojtje? Kuna? Në zulum, zulum. Dhe KFOR-i më është, pse na? KFOR-i është, për që ta ka ardhë? E qysh, qysh për shembull, hajde që unë jam protestusi. Ah! Bëne bllokun. Trepça është e jona, Trepça është e jona. Edhe jona bre që Edhe jona Trepça, edhe jona. Po? a? Po, vallaj. La, Jabllanovici jashtë. Hajt pa jashtë, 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 jashtë. Hajde, hajde, çup, çup, hajde, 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 afër, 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 hajde, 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 Hajt për kolin. Bëjë, bëjë, bëjë. Leta, leta shkënej, hajt. Hajde fermojmë. Lje më që shkën në drejt. Lje Lje për tash. Ha? Po të tini protestat të gerë. Mas pori që të ditë për ça na ke thirrë. Për ça na ke thirrë, kur janë protestat kallzëm? Për çdo ditë, çdo ditë në Kosovë protesta ka çdo ditë. Për mua po. Hajde ti je protestuesi që veprojmë na. Hajde. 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 Po du me me zhblloku. Hajde, hajde po. Trepça është e jo. Trepça është e jotja? O, që, o, që, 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 ka dalë, ka dalë se popull është, ka dalë se popull është. Na jem një, na jem një, mos u çu, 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 çu. Ka dalë popull, ka dalë popull, ka dalë popull, ka dalë popull, ka dalë, ka dalë, ka dalë populli, të gjeri jam populli, populli. Ka dalë, mos u bëj. A thym kërriza? Se mu më kanë thy te qafa i herë të pu. Ka dalë, mos u bëj. A je mirë? O protestues, për çka ke dalë? Policia këtu paska përzi pa krejt. Po mirë ditar veç shpjegoj. Ah, protestu. Po, po kum dalë me protestu për Trepça jona Jabllanovici. Po jona dhe Trepça. Po Trepça është e jona dhe na po thonë Jabllanovici jashtë. A pe dhe na jena tonë, na jeni popull na. Si na na jem njëjtë tonë. Veç unë që e kam këto uniformën ti nuk e ki, normal, po ti shehi si na kishe pasur nëse kisha pas. A po a? Po. E qështu do thotë ju e, e bllokoni protestusin, a? Jo, e bllokojna, qytetarin duhet me vetëdijesu, me thonë protesto, po protesto qetë, nuk kine, a pse këtë keramik? Po, Ne kena ble me paret tona, nuk mos e the more vëlla, mos e the. Njerëz që duhet për shkatrojmë, apet që apet me paret tona, po duhet me ndërtu. Qashtu është? Do me thonë? Po të shta mënyrë qetë, mënyrë paqësore, jo mënyrë dhunshme më dresh. Po thu që ju ngojnë, a? Po. Se të gjerë që na ngojnë nëse sillmi mirë, nëse sillmi pak ma egër dhe ata na... Jo, jo, si ti sillsh mirë, vëllai të ngojnë me herë, po nuk pi sillni mirë. Se mi sjell mirë, kur s'de bo? Jo, vëllai të gjerë të në zyre, hajde e priti ka i zët tulla të në alte e shepa ja i pret mira keq. Hajde të këqyrim protesta tjera. Një dhe një, bojnë dy. Një dhe një, bojnë dy. Një dhe një, bojnë Një dhe një, bojnë katra. Një plus një bojnë dy. Një plus një bojnë dy.